Thënë një avokat i cili ushtroi profesionin e avokatit në Struk që 6 vite me radh, paraprakisht kam qenë për 13 vite i punësuar në komunën e Strukës dhe më njëherë pas meje është një hirurg i jashtëzakonshëm, siç është që njëkohësisht është edhe nënkryetari i Rilindjes Demokratike doktor Artan Dika, që është njëkohësisht edhe mjek edhe jurist, ka të kryer dy fakultete të cilët bashkarisht ne kemi një të kaluar, domethënë edhe CV-ja jashtëzakonisht të begata me sende pozitive përkundër kandidaturave të cilët i kemi përballë nesh, që është kryesisht flas për kandidaturën në Strug, është një ish kryetar i komunës të Strugës, i cili mendoj unë para se t'i hynte garës për deputet duesht, njëherë t'i kërkonte falje elektoratit strugan për dëmin që u shkaktoi për 8 vite me radhë të qenit kryetar komune, dhe mos flas domethënë për në detaje për këtë dëm. Dhe nga ana tjetër e kemi zotrin bashkëvendasin tuaj, kushtimisht e bashkëvendasin, sepse nuk e di sa vetë në Kërçof e kanë pa zotri Musa Gjaferin këtu të jetë prezent. Do shta unë kam qenë më prezent në Kërçof, do me thënë duke i shrytëzuar lidhjet e mija familjare, mitësore, partijake, e kështu me rrasë, se sa vetë zotri Musa Gjaferi, i cili gjithashtu, nga pikpamja, do me thënë, e veprimit të vetë politikë, është një kandidaturë e cila është jashtëzakonisht problematike në kontaktet dhe në përshtypjen që i kam përfituar unë nga elektorati kërçovar, është jashtëzakonisht problematike dhe me një kredibilitet të cenuar në raport me elektoratin shqiptar, me qënëse si zavendës kryeministër dhe si njeri i cili ka ushtruar detyra të ndryshme në kuadër të sistemit politik në Maqedoni, ka pas shansin për këto 12 vitet e fundit të dëshmoj shumë më tepër, sepse i ka pas të krejtë thamë instrumentet në dorë, që i intereson Kërçova, që i intereson Kërçovari, dhe që është i interesuar për zgjedhjen e problemeve të Kërçovarve, që sigurisht nuk janë të pakta, janë të shumëta, nga kontaktet që i kemi pas me kërçovarë të ndryshëm, që i kemi kaluar banes në banes, shpi në shpi, është qëtësim shumë i mafë, është problemi me sigurim publike, respektivisht me vjedhjen e objekteve të banimit shtëpive, e kështu me radhë, dhe kjo është absolutisht si zavendës kryeministër ka përgjegjësi direkte në këtë këndvështrim, me qënë se dihet që zavendës ministri i punëve të brendshme vjen pikrisht nga radhët e partisë të cilën i takon edhe zavendës kryeministri. E shumë probleme të tjera me radh të cilët mbesin si në Strug ashtu edhe në Kërçov problematike. Këtu në këtë mes do t'i kisha theksuar mungesën e investimeve në këto zonat ekonomike apo zonat industriale si në Strug, ashtu edhe në Kërçov të cilët për fat të keq besin të boshatisura nga investitorë të huaj, në vizavi zonave tjera ekonomike në zonat e Maqedonisë lindore, që jemi dëshmitar të gjithë, që ato dita ditës vetëm po mbushen me fabrika, me kapacitete prodhuese të reja, si investime direkte të huaja, por edhe si investime kapitale direkte nga buxheti i Republikës e kështu me radhë. Kjo është koncepti dhe kjo është ajo që neve kësaj radhe e ofrojmë pak, jo pak, po shumë më ndryshe se sa kundër kandidatët tonë. Për PDSH-n nuk dua as ta diskutoj, me qënë se atje as nuk dua t'i komentoj kandidaturat e PDSH-s, me qënë se për mua fare nuk kanë peshë specifike kështu as nga vendi nga ku Vinas, po edhe